Sot, Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi, bashkë me kryetarin e komunës së Prizrenit, Mytera Raskuka, kanë nënshkruar 10 memorandum marveshje të ndryshme të cilat do të jenë investime në komunën e Prizrenit. Fillimisht, Ministri Gashi tha se tashme do të finalizojmë disa nga projekte tona si stadiumin për parim thaci, pastaj pishinën olimpike, stadiumin ndims në lokacionin Boka-Boka, si dhe një stadium ndims në Gjonaj të Asit dhe investime emi duke bërë edhe në fshatrat e Luginës e Lumbardit, ka potencuar Ministri Gashi. Është një shumë prej rrëth 3.5 milionerët të cëtë janë projekte të cëtë janë fokusu të i pjesa e sportit, pa e logaritë edhe pjesën tjetër, që është një shumë prafërsisht ofër 3 milion edhe të pjesa trashëgimisë kulturore, pra si që dini Ministria Kulturës është e fokusume veçanërisht në investimet në fushën e trashëgimisë kulturore në qytetin e Prizrenit, me që dhe është qytet një se dhe ngërthen në vete një pjesë të madhe të monumente dhe të asjeteve, dhe po ashtu e shfrytëzova këtë rast të takimit me kryetarin për me kërku edhe një përkushtim më të madh komunës në disa projekte të reja të cilat parashihen të fillojnë. Ju siç e dini, ne kemi një projekt përbashkët me UEFA-n për ndërtimin e 12 stadiume ndihmëse dhe Prizreni aktualisht nuk ka një hapësirë të cën do të na siguronte për fillimin e ndërtimit të projektit, pra për të pasur edhe një stadium ndihmës në qytetin e Prizrenit. Megjithatë, jemi dakorduar që mundësia e investime për një stadium dhe më tjetë në Gjonaj, me që edhe ati kemë një klub aktiv, edhe kemë një apsirë, për momentin ashtë ende e kontestu me si pronë, dhe po ashtu e kom të valojmin që për disa ditë do të kemi të gatshëm edhe stadiumin në Dims në Boka, ashtë investimi Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ka qenë i përkushtim i jone që ta përfundojmë këtë projekt, i cili ka fillu vite më parë, por ka qenë i neglijencë e institucioneve, dhe besoj që jemi në fazë të fundit të përfundimit. Kryetari i komunës së Prizrenit, Mytera Raskuka, me këtë rast edhe njëherë ka falendëruar ministrin për investimet të cilat po bën qytetin e Prizrenit. Edhe me këtë rast ka bërë dhe numërimin e të gjitha në nënshkrim memorandum marrëveshjeve që i ka bërë sot me ministrin Gashi. Kemi 8 marrëveshje mirëkuptimi me ministrin. Disa janë vazhdimet të projekteve të cilat kemi fillu vitin e kaluar. Për shumica janë edhe projekte të reja. Edhe pse duhet edhe të punë më shumë në lidhur me çështjen e hapësirave, se ku duhet mi i bo disa nga këto projekte që i kemi, për besoj që edhe me ligjin e ri që është për prona, edhe me mbështetjen e ministrit, do të kalojmë më shpejt në qeveri edhe pastaj do të fillojmë ato. Spodia ka nevojë më shku një nga një, po ndoshta ose faktikisht kemi ndërtime në qendrave të kulturore në Novosel, Pousk, Leskorobisht, do të thonë 3. Pastaj fusha sportive në Lubin tepër me Prizren, poligoni sportiv në Mushnikov, stadiumi i fshatit Gjonaj, kompleksi sportiv 19 Marsi, e cila faktikisht do të përfundoj shumë shpejt, dhe po është vazhdimi i marrëveshjes së vitit kaluar. Operatori ka punu, më besoj që shumë shpejt do të kemi aty që me inauguru këtë domethënë kompleks. Stadiumi për parim thaci, edhe aty, edhe pse janë vonu pak punimet, po besoj që operatori, masi ka mjetet, duhet me i përfundu sa më shpejt punimet edhe me përfundu edhe stadiumin e përparim thaci. Ministri Gashi tha se pos investimeve infrastrukturore, sportive, kulturore që do të kenë vlerën e 3.670.000 euro dhe rrëth 3 milion euro janë investime në zonën historike të Prizrenit ku përfshien në fushën e trashëgimis. Shumë shpet dhe ta kemi fillimin e punime edhe në rrugën Marim Barleti, është një projekt i cili tashma është i finalizum dhe besoj që shumë shpet do të fillojmë me restaurimin e gjitha atyre shtëpive që gjinden në këtë rrugë, dhe një lajmë ndoshta i ri edhe një kërkes për komunën e Prizrenit edhe për qytetarët e Prizrenit. Pra kemi marrë një vendim në ministri që në qytetin e Prizrenit ta ngrisim edhe shtatorin e kongresmenit Elliot Engel, pra është një komunikimi për bashkët edhe me miqtan shqiptarë amerikanë që janë në përorganizatat ndryshme, edhe për lokacionin kemi bisedu dhe besoj që komuna dhe tjetë e gashme të ndonë me një seans të kuvendit komunal hapsiren vendin,
dhe ne të fillojmë investimet për ngritjen e kësaj shtatore. Besoj që do të jetë shenjë falënderimi edhe mirënjohje për kontributin e tij edhe për çështën e Kosovës. Përdresa kryetari Askuka tha se ne si komune Prizren do të bëjmë investime shtesë, por vlera janë në disa linja buxhetore. Kemi disa projekte lidhur me restaurimin e disa shtëpive, domethënë vjetra e kështu me radhë, ato janë në buxhetin, po. Për rrugën Marim Barleti, rregullimi i rrugës Kaldërmit, domethënë kabllët që hinë nën tokë, rregullimi i kanalizimit, të gjitha këto kanë ndodhur nga ana e komunës. Po tash si tash mos janë linja të ndryshme buxhetore, së mujë me thonë një shifër caktë. Me këto nënshkrime, Komuna e Prizrenit do të përfiton rrëth 7 milion euro investime nga Ministria e Kulturës.